Nuk besoj se ka nevoj për shumë fjalë, për afrimitetin, bashkëpunimin dhe objektivat afatgjatë të vizionit një Shqipërie që e kemi tërsisht përbashkët si një Shqipëri Europiane, integruar në bashkimin Europian, në raportet tona me partin, bashkimin për drejtë e njerëzit, fletë historia e afërt dhe më e largët, fletë tradita e një miqësie të mirë, e një fëqinjësie të mirë, e një marrëdhënie të mirë të mbështetur në respektin reciprok. Unë jam sot shumë i kënaqur që me mikun tim, me kolegun Vangjel Dule, me kryetarin e Partisë Bashkimin për drejtë e njerëzit, kemi dakordsuar që të hyjmë së bashku në koalicionin Alianca për Shqipërinë Europiane. Jemi sot në konkludim të bisedimeve për bashkëpunim me Partinë Socialiste. Bashkëpunimi ynë nuk është një bashkëpunim që ka filluar rishtazi. Është një bashkëpunim prej vitesh. Dhe kjo na bën më të sigurt se njohim mirë njëri tjetrin si forca politike, njohim mirë pikat që na bashkojnë, sikurse edhe vështirësit që mund të kemi pasur në të shkuar. Pas 4 vitesh, opozite me vizion, me objektivat të qarta, është momenti më kulmor që për vendin, shoqërinë dhe qytetarët të realizohet rotacioni i shumë dëshiruar. Një rotacion jo për hir të rotacionit, jo si qëllim në vetvete, por për t'i hapur vendit perspektivën e integrimit në familjen europiane. Ky bashkëpunim besojmë se do të ketë kontributin e vetë sa do të vogël, edhe nga ana jonë në arritjen e këtij objektivi madhor. Faleminderit, zgjerimi i koalicionit vazhdon.